Marveshja mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane për refugjatët ngriti sërish në protest qytetar dhe aktivistë shoqërisë civile në Lesh, të cilët u mblodhën në sheshin Gjergj Kastrioti për para bashkisë së qytetit. Se port ishin gjinit? Ne nuk jemi geografikisht as pika më afërt me Italinë, as pika më afërt me vendet nga ku vinë këta refugjatë. Autoritetet do duhet na jepni një përgjigje. Është protesta gjithë qytetarëve të Lesh, edhe duan që kjo marrëveshje mos zbatohet. Unë jam kundra për mos me majt njerëz, ata të hallëgjit. Unë jam kundra me mënyrën dhe marrëveshje që është bërë. Pjesë e protestës ishte dhe ish deputeti dhe ish kryebashkiaku socialist i Leshës, Gjok Jaku, sipas të cilit kjo marrëveshje është një pabesi që i bëhet Leshës. S'ka rëndësi sa është pjesëmarrja. Rëndësishme është që qovë dhe 3 veta, 4 veta qytetarë të vetëdijshëm, të denjë, me integritet moral, por dhe me patriotizm në shpirt të protestojnë çdo ditë ndaj kësaj pabesie që është bërë Lezhë. Qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile qëndruan për rreth një orë në sheshin përpara bashkisë së qytetit, ndërsa paralajmëruan se protestat do të jenë të vazhdueshme.